sepse i njihnim nëpërmjet një mikuton, dhe ata pranuan me dëshirën dhe dashurinë më të madhe të na bashkonin para syve të Zotit. Po, ju keni dy vajza në fakt, i pamë edhe në fotot tuaja që keni ndarë në rjet, si qëndron aspekti ligjor në rastin e fëmijëve tuaj? Aspekti ligjor është i papranishëm fare, ato tashmë janë regjistruar në emër, vetëm në emër të edhes, sepse në një farë mënyrë na e lehtëson pak punën, por jemi komplet të pambrojtura ne, dhe por sidomos ato nga ana ligjore, kështu që pushtetarët tan duhet të fillojnë televizion sepse janë fëmijë dhe normalisht e drejta e fëmijëve vjen para çdo gjë tjetër. Ka 14 vite që jeni bashkë me një shoqëri konservative siç është shoqëria shqiptare në përgjithësi. Cilat ishin sfidat, kërcënimet? Keni pasur ndonjëherë kërcënime? Po, kërcënime Ndjes. Ne në fakt kemi patur komente negative në rrjetet sociale, po kemi patur edhe kërcënime me vdekje sërish në rrjetet sociale. Kur së fundmi në shkurt të 2024-s na ka ardhur në rrjetin tonë social një kërcënim me vdekje, ndërkohë që neve atë ditë kemi qenë duke pirë kafe unë, Alba dhe dy vajzat tona të mitura. Kërcënimi, mesazhi shkruante që nëse juve pini kafe sërish në këtë vend, neve do ju vrasim me plumb ballit me snajper. Keni ngritur? Çështja ka kaluar. Keni lajmëruar raste të tilla në polici ndonjëherë? Ndonjëherë jo, ky ishte rasti i vetëm që neve kemi bërë kallëzim penal në polici dhe çështja ka kaluar në prokurorinë e Tiranës. Tani të kthehemi te dita më e bukur. Cilat ishin komentet asaj dite edhe realisht nësi keni marë komente edhe nga pjestar tjerë të komunitetit cilët ju kam përkrah edhe gjithashtu e kam bështet iniciativën e protestës si që shvajt ju që e keni marë? Kemi marë shumë komente pozitive nga pjestar të komunitetit që i kemi ndezur ndoshta edhe për të bërë dhe vetë dëshirën për... Djenë të frumzuar nga dasma jonë. Nga dasma, madje kemi pas edhe mesazhe nga aleatët tanë, madje edhe nga persona që dikur e mbanin veten për konservator. Po, shumë keni zgjuar natyrisht kurreshtje dhe është një situatë e re për gjithë shqiptarët, por kam parë lloj pyetjesh në drejtim tuaj, por një që më tërhoq që vëmendje më shumë ishte se si u thrasin fëmijët, në fakt si u drejtuan fëmijët. Mami dhe mami. Mami dhe mami. Sepse jemi si mama dhe tyre. Ose mami e dhe mami Alba. Okej, shumë të bukur. Por në fakt, kjo ka zgjuar edhe kurrështjen e shumë bashkive, qofetare, njerës të ndryshëm nga religioni. Si ju përgjigjeni gjitha kritikave që kanë bënë drejtim tuaj, por në rast saktuar edhe ofendime në fakt? I them që kurrështja është e shëndetshme, nuk do bënin keq të lexonin, ndoshta dhe librat e tyre të shenjtë, se ndoshta i kanë haruar disa kapituj, dhe marrin vetëm ato kapituj që i interesojnë atyre. Pse në librat e shenjtë? Duhet i lexojnë në librat më kujdes, për çfarë arsye? Po sepse, me sa di unë, si Bibla dhe Kurani, promovojnë dashurinë, normalisht, thonë që çdo njeri është i krijuar sipas imazhit të Zotit, dhe ne jemi njerëz si gjithë të tjerë, që do thotë jemi krijuar sipas imazhit të Zotit, dhe se Zoti është dashuri, që do thotë dhe ne jemi dashuri. Më kupton? Kështu që dhe për më tepër, më falni, për më tepër këtu në Shqipëri, janë pikërisht njerëzit e Zotit që kanë promovuar në mënyrë të turpshme gënjeshtra rreth nesh. Dhe këtu duhet të theksoj çështjen e prindi 1, prindi 2 që nuk ka ekzistuar asnjëherë në Shqipëri. Dhe ne kemi heshur në kurizë dhe ndoshta edhe ato kërcënimet kanë ardhur pikërisht për shkak të këtyre gënjeshtrave. Dhe ato gënjeshtra kanë nisur nga pastor, të cilët kanë krijuar dhe koalicione për familjen tradicionale. Gjithashtu unë i bëj thirrje publike, meqense jemi në televizionin tuaj, që mund edhe të organizojmë dhe një tryez të rumbullatët me pastor imam dhe neve si përfaqësues të komunitetit
të bëjmë ndoshta një diskutim konstruktiv. Po, po si e keni bashkëpunimin me komunitetin këtu në Kosovë? Keni dëgjuar ndonjë iniciativë të ngjashme edhe në Kosovë që të ardhmë të bëhet një martesë kështu në mënyrë si e bët ju? Nuk di të them, thënë drejtën nuk di të ketë iniciativë të tjera, po çfarë bëjmë aty? Po i kthehemi edhe një herë dosmës, na tregoni se si ka qenë pjesa e familjeve. Ishin të dyja familjet prezente aty dhe e gëzoni për krojën e tyre, pasi që vetëm se folët për pastorët, po e lidhim edhe në kontekstin familjar krejt situatën. Unë mund të flas për veten time që unë prindërit e mi